Të dhe që ti the, po, hajde, hajde, hajde. Qik për mas, qik për mas, qik për mas, qik për mas. Qa t'je dift? Pse ajo anë për mas? Qëtë, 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 ku bashkon? Da me hup krejt atje. Qysh mos e bërtit, se kesh na ima bazin, mi najt atë. Po nuk e folet atë gjuhë. Merre dorën. Botës femrore. I folet, i folet. Femnës do të mja hongër kokrat në fillim. Rap, edhe s'guxon me levrit më hiç. Po veç tani kjo ta ha zemrën. Merre dorën mirë, Ta han kryt. Ka O, çfarë nuse e mirë. E, po, dinjaroni shka me zgjedh, nuk shkel në rost kalë. Nuse. A po të pëlqen? Po. E, shëqër. Qëre miri, une jo morë të ti me kojt një derë, Po. jo martu, kjo është nga Shqipëria, Mashallah. Mashallah, pash. Trashëgojne. E Shkodrës është, Kur jeni martu? Sot e komorë, ma ka pru komora. Për një ma? Po, vallahi. Keni marrë Shkodrane? Shkodrane, mora O, se, sa mirë. me të thot drejtën, deshin me qu për, Ku? për Beograd, për Serbia atje me martu. O, Thash komor, më zga bë. Thash vi më mu këtu, sa e la me shku më musjell sa ka që Beogradit e mora për veti. Këtu mirë pas ke bo, A, jam kom bo dakord me mirë? ty, po. E, tash që mor. Deri këtu jena okej. Okej. Po. Tash që mor me kojt një hall me ty, mush me na i bo një qare, Për? me të lut diçka, po dojna me bo një dorsëm të vogël. Po. Jo fort madhe, po kem qef pak me muzike, se këtu njëherë na kanë martue, s'kemi pos fort kushtet e liga, më diqysh me arë me knu të na, Po. me a bo diqysh, veç me shqyrë qa shtrejt që shkoni. Ja, më tani nuk ka kur far problemi, se na mujna me ardhe edhe për qef, Po. edhe pa as edhe një cent. Ho! Kështu që duke të respektu ty, plus Shkodranën që kemi respekt të madh për shqiptarët nga Shqipëria, dhe veprën që e pas ke bo, na do të vim pa pagesë. Po veç po kam qef ti me ardhë, personalisht. Une nuk muj me ardhë pa Naimin edhe pa Me s'ma dorën. bjerë, be se po fol shumë langa, langa, Vallaj, langa, pa langa. Naimin edhe pa dorën. Dueri me të vjesh. Po ai po fol shumë langa, langa, langa. A ku me këtu më dhaja? Po normal. Thash tani më jo në vend ti ka pak, edhe une kom Po ti a ki me konë bondri aty. Ma vën dhondri. Ja, ja, dhondri e në kësnëje, këse e dojre, tani, masa ne hi dhondër. Qysh pja e bojmë, a mujnë me Jo, qysh? shiko, unë e muj veç me të thonë, me fol ti, me bisedu me Naimin, sepse unë nuk jam dakord me ty, na po të vina edhe gratis, edhe ti po thu mos me marrë Naimin. O, se kam hoj heq, bre. Këto bje poshtë çdo lloj oferte nga ana jonë. Gabu. Më vjen keq. Po thu me fol me Naimin, a? Po. O, Naimo! Se, se kam hoj heq, po s'kish ka i ban. Naim! A çka jo ne Hajde bre falni mur, se veç pa ju ty dy. s'ka gjallë pasha zotit. Urna. Qysh je, a je mirë, Mirë ndesh, ndesh, sjeti. ka. A je mirë? Qa ja venin burrit se? Po. E, qështu bre? A je gjallë, një risi, kjo është nusja jem, Naim? Si je? A je mirë? Merja dorën, qashtë, se. Prej Shkodrës e ku marrë, Naim. A po, a, hajde për hajr, hajde për hajr. Faleminderit. E bleve bashkë me qitë këmish kështu, a? Këmishën ma kanë dhonë, po e kthej, kush t'u pëlqen, a po merr vesh ajo? E mora qitë gru në Shqipni, ku mora ma gjetë, Naim, po e qu për Serbi, thash ktheje burr, na Mirë ke bon. Të rec së dush Kosova, po, që na ne ti hupin grotë. Tu kon ti këtu. Ai, burr, e, kam marak, kum ngu gjithë të knu, Po. e thash, mja, po do, mja bo di qysh, mja bo di qysh se me mirin së në mira vesh, edhe as pak në mirë, me të drejtës mund pëlqen. A jo, a? Jo, thash, e, muj shumë më hëgjit me marrë me ndosëm me knu Ka di qysh. problem, ja kërcasëm bashkë na knojmë. Po, po, edhe hajde në sobë, hinë më londër atje. A, jo, jo, unë e veç këtaj, nuk, Veç me knu di qysh, muj mja bo pak ma lirë, edhe deshta me të vetë bërnajmë, djalja rrita, juvi. U rrit. Sa i ka bo? I ka bo mi 20, po. Po i ka bo qysh jo. Fëmijët vogël s'keni, A, jo, hale jo. se qëre, kjo shka po do me thonë, kjo edhe është respekt për juve, Ha. ju bje edhe juve hije mirë për shembull, Po. edhe neve. Grunë bre, kam 7 zonë, më ka orë dhe thash një thëmi më jam dho me rrit, fëmijët vogël s'keni edhe e di që e këshyre se keni pare, edhe baba kjo gan juve, Ani, kënën? ani, s'ka problem, hiq. E, qysh pelon për dorsëm? S'ka problem, paret na jep. Sot, ndasëm vim të najnë. A ba më prit pak për pare, bre, A? më prit pak. Tani ti bëj humora na qysha, janë paret, po veç valuhen A, i lanë di qyshti, a? Di qysh po, ta bredhi, Hajde, s'ka problem, s'ka problem. E, qaq. A shkojmë? Po shkojmë kismet, e të lajmëroj për dorsëm telefon. Ani, faleminderit. Hajde, faleminderit. Hajde bre, sigur. Po kjo, se të zdilet, hajde se më kontrollo pak diçka naj. A të Dhe kontrollo jam pak, shoj a? daranën në Kosovë. Të në dorën që Po veç kur ka po, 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 jaran. Të dhe që ti the, po, hajde, hajde, hajde. Qikni për mas, qikni për mas, qikni për mas, qikni për mas. Qa t'je ditë? Pse ajo anë për mas? Qëtë, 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 Jo, ku jo. ma shkon? Da me hup krejt atje. Qysh mos e bërtit, se kesh na ima bazin, mi najt atë. Po nuk e fole në atë gjuhë. Merre dorën. Botës femrore. I folet, i folet. Femnës do të mja hongër kokrat në fillim. Rap, edhe s'guxon me levrit më Po hiq. veç tani kjo ta ha zemrën. Merre dorën, Miris. Ta ha në kryt. Ka O, këtu. çfarë nuse e mirë. E, po, dinjaroni shka me zgjedh, nuk shkel në rost çfarë kalë. nuse. A po të pëlqen? Po, E, shëqër. Qëre Miri, une jo morë të ti me kojt një derë, po, jo martu, kjo është nga Shqipëria, mashallah. Mashallah, të pash. shëgojne. e Shkodrës është, Kur jeni martu? sot e komorë, ma ka pru komora. Për një ma? Po, vallahi. Keni marrë shkodrane? Shkodrone, mora O, se, sa mirë. me të thot drejtën, deshin me qu për, Ku? për Beograd, për Serbia atje me martu. O, Thash komor, më zga bë. Thash vi më mu këtu, sa e la me shku më musjell sa ka që Beogradit e mora për veti. këtu mirë pas ke bo, A jam kom bo dakord me mirë? ty, po, po. E, tash që morë... Deri këtu jena okej. Okej. Po. Tash që morë me kojt një hall me ty, më me na i bo një qare, Për? me të lut diçka, po dojna me bo një dorsëm të vogël. Po. Jo fort madhe, po po kem qef pak me muzike, se këtu njëherë na kanë martue, s'kemi pos fort kushtet e liga, më diqysh me arë me knu të na, Po. me a bo diqysh, veç me shqyrë qa shtrejt që shkoni. Ja, më tani nuk ka kur far problemi, se na mujna me ardhe edhe për qef, Po. edhe pa as edhe një cent. Ho, Kështu që duke të respektu ty, plus shkodranën që kemi respekt të madh për shqiptarët nga Shqipëria, dhe veprën që e pas ke bo, na do të vim pa pagesë. po veç po kam qef ti me ardhë, personalisht. Une nuk muj me ardhë pa naimin edhe pa Me s'ma dorën. bjerë, be se po fol shumë langa, langa, Vallaj, langa, Pa langa. naimin edhe pa dorën. Duheri me të vjesh. Po ai po fol shumë langa, langa, langa. A ku me këtu më dhaja? Po normal. Thash tani më unë në vend ti ka pak edhe unë kom Po ti a ki me konë bondri aty. Ma vën dhondri. Ja, ja, dhondri në në kësnëje, këse e dojre, tani masa ne hi dhondër. Qysh pja bojmë, a mujnë me Jo, qysh? shiko, unë e muj veç me të thonë, me fol ti, me bisedu me Naimin, sepse unë nuk jam dakord me ty, na po të vina edhe gratis, edhe ti po thu mos me marrë Naimin. O, se kam Këto- hoj heq, bre. Këto, këto bje poshtë çdo lloj oferte nga ana jonë. Gabu. Më vjen keq. Po thu me fol me Naimin, a? Po. O, Naimo! Se herë, se kam hoj heq, po s'kish ka i ban. Naim! A çka jo ne Hajde bre foli mur, se veç pa ju ty dy. s'ka, s'ka gjallë pasha zotit. Urna. Qysh je, a je mirë, Mirë ndesh, ndesh, sjeti. ka. A je mirë? Qaja venin burrit se... Po. E, qështu bre? A je gjallë, një risi, kjo është nusja jem, Naim? Si je? A je mirë? Merja dorën qashtë. se- Prej Shkodrës e ku marrë Naim. A po, a, hajde për hajr, hajde për hajde. hajr. Faleminderit. A, Erdha, a, a bleve bashkë me qitë këmish kështu, a? mishën ma kanë dhonë, po e kthej, kush t'u pëlqen, tha me, a po merr vesh ajo. E mora qitë gru në Shqipni, ku mora ma gjetë Naim, po e qu për Serbisht, thash ktheje burr, na, na, Mirë ke bon. të rec së dush Kosova, po, që na ne ti hupin grotë. Tu kon ti këtu. Ai, burr, e, kam marak, kum ngu gjithë të knu, Po. E thash, mja, po do, mja bo di qysh, mja bo di qysh se me mirin se në mira vesh, edhe as pak në mirë, me të drejtës mund pëlqen. A jo, a? Jo, thash, e mu shumë më hëgjit me marrë me ndosëm me Ka knu di qysh. problem, ja kërcasëm bashkë na knojmë. Po, po, edhe hajde në sobë, hinë më launër atje. A, jo, jo, unë e veç këtaj. Veç me knu.